Për të gjithë, sot në bashkëpunim me Federatën e Futbollit dhe me klubin Grassroots, kemi bërë një aktivitet këtu në Dumosh, ku kemi përfshirë nxënësit që janë futbollin në shkolla, kemi përfshirë fëmijët me nevoja të veçanta, që njëkohësisht në bashkëpunim me Federatën e Futbollit këto aktivitete i zhvillojnë në komunën e Pudijeves qyshe 4 vite. Sot në bashkëpunim me Federatën dhe me programin Grassroots kemi bërë një aktivitet të përbashkët me nxënësit futbollit në shkolla dhe fëmijët me nevoja të veçanta. Ky është një aktivitet shumë i mirësore për ta, pasi që të gjithë këta fëmijë zhvillojnë lojra të ndryshme, argëtohen dhe shijojnë, socializohen mes vetë dhe shijojnë gjithçka që është e mundshme në futboll. Për shëndetje, unë që unë Viona Visoka, vi nga shkolla na e mfloshëre. Sot kemi ordër për të bërë aktivitete në fushën e futbolet. Shumë mirë jam knoqë, ka pas shumë sfidat mira me lujtë të luja u konë për futbol. Unë quhem Poin Tauka, unë jam në shkollë Lënajnë Frasher. Unë jam knoqër shumë, kemi ushuar futbol, ka pos shumë fëmijë. Për shënditje, unë quhem Amaru Dari, vi nga shkolla Lënajnë Frasheri. Ne jemi ardhur këtu që të luajnë futbol, jemi knoqër shumë, kam bërë shumë shok dhe shoqe. Jemi knoqër edhe falenderoj shumë Federatën e Futbolit që ne ka dhonë mundësi të luajnë futbol këtu në stadion.